700 kg marihuana u zbuluan nga policia italiane në një gomone të braktisur në breg të detit. Dyshohet se lënda narkotike ka ardhur nga Shqipëria, ndërsa skafistët janë larguar për t'i shpëtuar arrestimit. Droga e gjetur në plazhin e Porto Recanatit në Macerata ishte vendosur në 28 pako të mëdha. Gomonia ishte rreth 10 metra e gjatë me dy motor të fuqishëm. Policia gjeti në gomone dhe disa bidon me karburant. Vlera e drogës në treg do të kapte shifrën e 5 milion eurove. Edhe në Korçë, policia sekuestroi 376 kg lëndë narkotike kanabis sativa në gjendje të mykur. Hashashi u gjet në një tunel në malin e Shipskës në Voskopoj. Sasia e drogës është asgjësuar me anë të djegjes, ndërsa 10 kg janë marrë në cilësinë e provës materiale. Uniformat blu në bashkëpunim me prokurorin po punojnë për identifikimin dhe kapjen e autorëve të përfshirë në trafikun e drogës.